Zëdhënës i Bashkimit Evropian Peter Stano ka thënë të hënën se njoja ndërsjellë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë do të ishte rrjedh logjike procesit të normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet tyre, ndonëse qëllimi i dialogut të lehtësuar nga Brukseli nuk përfshin njohjen. Kjo çështje nuk trajtohet në kuadrin e dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian, tha zoti Stano. Ai bëri këto komente një ditë para takimit të radhës ndërmjet kryenegociatorëve të Kosovës dhe Serbisë në Bruksel. Javën e kaluar, kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić dështuan të shënojnë përparim në bisedimet të normalizimit dhe një takim trepalësh i planifikuar me ndërmjetësimin e shefit të diplomacisë evropiane Josep Borrell. Nuk u zhvillua për shkak të refuzimit të Kosovës për të marrë pjesë. Agjenda takimit të nesëm përcaktohet natyrisht nga urgjenca më e madhe, që është fillimi i zbatimit të marrëveshjes mbi rrugën për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, tha zoti Stano. Janë bërë më shumë se një vit që kur Kosova dhe Serbia arritën marrëveshjen për normalizimin e marrëdhënieve në Bruksel dhe në Ohër, por zbatimi i saj ende nuk ka nisur.